As në praninë e vet komisionerit për zgjerim në Bashkimin Evropian Stefan Fülle, palët politike nuk kanë mundur të vetë përmbahen nga sulmet personale. Tryeza e katërt e dialogut të nivelit të lartë është shënuar nga një incident që protagonist ka pasur kryeministrin Edi Rama dhe deputetin demokrat Arben Ristani. Burimet të sigurta të Ora News thanë se gjatë fjalës së tij kryeministri Edi Rama teksa i referoi akuzave të opozitës se ka bërë pjesë të parlamentit persona të inkriminuar, i është drejtuar duke deklaruar se në radhët e tyre ka persona të dënuar penalisht duke i referuar deputetit Arben Ristani. I menjëhershëm ka qenë reagimi i demokratit që është drejtuar shefit të qeverisë duke e quajtur rrugaç. Ky incident nuk ka lënë shi as pak të mirë tek eurokomisioneri, i cili edhe në konferencën e përbashkët për shtyp e nisi deklaratën me këto fjalë: që t'ju falënderoj për qëndrimin tuaj shumë të qartë me për këtë incident jo të këndshëm. Komisioneri në detyrë për zgjerimin Stefan Fülle ka pasur një apel të drejtë për drejtë për opozitën të rikthehet në kuvend. Të dalësh nga parlamenti e të sillet betejë juaj politike në rrugë. Në rrugët e vendit, kjo nuk është mënyra europiane. Dhe kjo nuk ndihmon vendin. Sa për qeverin, kryeministri Edi Rama dha sinjalet e bashkëpunimit me opozitën kur propozoi: ne jemi të hapur për çdo kërkesë. Mjaft që mos na kërkojnë të mos marrin vendime kur ata janë dakord me ne, se këtë se bëjmë dot. Sepse kontratën qeverisë ne kemi me shqiptarët. Dhe sot dëgjuam kërkesën lidhur me komisionat e timore, që ditë në njënte, ne jemi të gatshëm të votojmë çdo kërkesë. Kjo ishte era e fundit që Stefan Fülle viziton Shqipërinë në detyrën e eurokomisionerit. Vendjesën e mirënjohjen jo vetëm nga qeveria e tij, por edhe ajo paraardhëse, ja shprehu kryeministri Edi Rama me këto fjalë: dhe unë jam shumë krenar për Shqipërinë, jam krenar për shqiptar. Stefan Fülle, i cili kur mori detyrën e gjeti politikën shqiptare në konflikt dhe po e le sërish në konflikt më shumë se tek çdo parti, beson tek shqiptarët.